Qyteti i Strugës viteve të fundit nuk mund të lëvdohet me ndonjë sukses të klubeve të futbollit, sidomos në kategorinë e meshkujve, por këtë vit ky qytet turistik mund të mburret me ekipin e tyre të futbollit për femra AS United, ekipi i cili në këtë kampionat është duke dëshmuar cilësitë e veta dhe me të drejtë bëhet simboli sportit në këtë qytet. Televizioni Art asistoi në një seancë të rregullt stërvitore të ekipit AS United, me çrast mori prononcimin e trajnerit Astrid Merko, i cili është ideatori për themelimin e klubit. A i shprehet se ideja për realizimin e projektit ishte akti guximshëm dhe i realizueshëm. Në janar të vitit 2009, bora dhash një fshet palosje në për shkollën e për qytet dhe briva që të grumbulloj një 30 vajza nga rrethi i Strugës, edhe nga qyteti edhe nga rrethina. Kështu që gjithë viti, atë vit, filluam të stërvitemi, kishim lojë miqësore me ekipa djemsh faktikisht dhe pas gjithë asaj kohës indishnja edhe ligën e dytë. Talente ka, dhe më thënë talente ka, po angazhimi, duhet kemi angazhim më të madhë për t'i zbuluar. Rrethina e Strugës ka bajagi dhe është e njohtur për sport, në të gjitha sportet faktikisht, po futbolli është një lojë specifike për vajzat dhe është pak më e vështirë për t'i bindur ose për të hyrë në debatë e biseduar me prindit për t'u mundësuar vajzave për të marrë me këtë sport. Sa i përket sukseseve më të mëdha, trajneri Merko përmend suksesin e kampionatit 2010, kur dhe u kualifikuan në ligën e parë. Rezultatin më të madhe kemi 2010-ën, kur u kyçëm në atë ligën e dytë, kur e morëm vendin e parë, domethënë në ligë dhe që na u mundësua të jemi pjesë e Superligës të Maqedonisë. Dhe po ashtu kemi marrë pjesë nëpër aktivitete si klub këtu që ka organizuar kryetari i komunës Zadin Sela, i cili e bëri turnirin për ditën e nënës, po edhe aty dhe morën vendin e parë. Dhe normal, ky vit është i suksesshëm ku ndajmë vendin e tretë me ekipën e Manastirit Konzuli me një lloj pikë. Këtë vit gjasat janë të pakta pasi dy ekipet, Koçani dhe Dragoni, na ikin me 6 pikë para dhe është qezoshme, po fundi këti kampionati neve dhe mundohemi barem të kapim vendin e tretë. Sa i përket përkrahjes institucionale, ajo nuk është në nivelin e duhur, por me gjithatë falenderon të gjithata që e përkrahin në çfarëdo mënyre. Nga kompanitë kemi asnjë përkrahje, institucioni, dhe me thënë, qytetit, komuna e qytetit në ndihmon faktikisht vetëm me ustimet, ku është edhe pjesa më e zorqme e klubit, se kemi shumë argjime, çdo dytën javë jemi në pjesën lindore të Maqedonisë nga Çku dhe pjesa më e madhe e Superligës është nga ato qytete. Për dallim, është edhe mëkat për ta thënë, për dallim nga komunat si një Dojran ose një Koçan ku për klubet e veta investon me 30.000 euro, neve marrim një shumë qesharake nga ana komunës. Lumturia Asani e njohur nga shoqet e veta si Luki është dora e djathtë e trajnerit Astrid Merko. Ajo thotë se klubi i tyre solli ndryshim në Strug, duke shpresuar se do të jenë përfaqësuese të denjtë të sportit shqiptar në Maqedoni. Struga duhet të pak ndryshim të ketë në qytetin ton dhe ne e bëm ndryshimin. Ne jemi ndryshimi vetë në këtë qytet, sepse jemi klubi i parë vetëm, jo vetëm në këtë qytet, por në Maqedoni shqiptar. Dhe për këtë ndihemi shumë krenare të gjitha. Mund të them se kemi arritur mjaft mirë, po shpresoj që do të arrijmë edhe më shumë, vetëm me punë dhe me vullnet gjithçka. Mund t'i arrim rezultateve shumë të mira pozitive. Shpresoj që pa tjetër dhe të arrim edhe aty edhe neve. Në mesin e futbolisteve që me kontributin e saj në themelimin dhe ngritjen e cilësisë të ekipit AS United, fillimisht si futboliste dhe tani si refere është Betime Ademi. Po sigurisht jam prej në themelimin e klubit fillestare dhe tash jam pjesë e referimit në ligën e në Maqedoni dhe për këtë jam shumë e kënaqur dhe shpresoj që të jap më të mirën edhe në këtë limit të cilën e kam zgjedhur tashmë. Çka ju shtyhet që të merreni me këtë veprim? Njerit edhe referimi është pjesë e sportit dhe sigurisht rrethanat, shoqëria, familja më shtyn që të merrem me këtë sport dhe jam shumë e kënaqur deri tash. Keni dhënë porosi deri tek moshatarët tuaj që edhe ata të merren me këtë lloj sporti? Po sigurisht kam një porosi të gjithë ata që kanë ëndër sportin, futbollin apo referimin të punojnë dhe të arrin sukses sepse me punë do të arrin gjithçka. Futbollistja Aleksandra Simonovska shprehet se është nderë të jesh pjesë e një klubi si AS United, një skuadër ku luajnë futbollistë të gjitha nacionaliteteve dhe ka atmosferë të përkryer. Të jesh pjesë e klubit futbollistik për femra AS United është privilegj i madh.
Këtu ne të gjithë së bashku punojmë dhe kjo për ne është pozitive. Edhe pse jemi dy nacionalitete në klubin ton, ka atmosferë të madhe pozitive. Ne pajtohemi dhe në mes nesh nuk ka asnjë farë pengese. Sigurisht, presim të kemi vendin e parë dhe të arrim rezultate të mira. Në kampionatin Republikan të futbolit për vajza këtë vit fatmirësisht vetëm një xhiro para përfundimit të pjesës së parë të kampionatit, AS United është në pjesën e epërme të tabelës, me shpresë deri në fund të kampionatit mund të ngjitet në mesin e tre skuadrave më të mira.